Përshëndetje shikues të nderuar të emisionit Provita. Ky emision u realizua në teren. Do me thënë, do ja kushtojmë enkas personave me nevoja të veçante, ose thënë më saktë, personave me lëvizje të kufizuar. Dhe për këta persona do flasin themeluesit e shoqatës Mirësia, shoqat e cila u themelua vetëm para një muaj, por ne tani për të ju informuar më detajesh dhe më përsa afërmi se cilat janë qëllimet, synimet e kësaj shoqate, çfarë krejt kërkojnë këta nga të gjithë ne, pse jo, dhe gjithsesi se si do të funksionojnë, normal se do të flasim fillimisht me kryetarin e shoqatës zotin Abaz Berisha e më pas edhe me themelusit e shoqatës apo me ata të cilët do kemi mundësi të takojmë derisa terminin ishte, do me thana, i rezervuar për emisionin Provita. Pra qëndroni me ne, të shofim se çfarë krejt do të mësojmë posa të hymë në shoqatën jo qeveritare Mirësia. Ashtu si që ju paralajmruam shikues të nderuar, do me thënë bisedën do e filloj me kryetarin e shoqatës Mirësia, shoqat kjo, jo qeveritare cila u themelua një muaj më parë, se cilat janë qëllimet e formimit të kësaj shoqate, kush krejt janë antarë dhe qëllimet, synimet, por pse jo edhe problemet e shoqatës, ne do të mësojmë nga vetë kryetari i shoqatës, zoti Berisha. Faleminderit që ndatë ko, na pranuat si ekip të Provitës dhe besoj se dhe e realizoj një emision ku për mes të cilit edhe opinioni gjerë do mëson për qëllimin e themelimit të kësaj shoqate nga një ranë dhe nga nga tjetër thjesht se cilat janë nevojat e juaja, problemet, kërkesat dhe sa ne si shoqëri po bëjmë që t'ju ofrojmë sa më afër vetës dhe nga nga tjetër t'ju ndihmojmë nëse jo në diçka tjetër s'paku në qarkullimin më të lirë të juaj në për rrugët tonë ashtu si që edhe keni të drejtë dhe duhet t'u amundsojmë. Ju faleminderit e çmojmë vizitën tuaj që na keni e keni gjetë ko për të na vizituar neve dhe për të na promovu me një fjallë shoqatën tonë Mirësia. Pikës pari, deshtan nemnin tim edhe nemnin e shoqatës, antarëve të shoqatës, të ju shprej ngushëllimet më të sinqerta për rastin tragjik që ndodhin me autobuzin në Bullgari dhe na ka trondit shumë thellë, i shprej edhe njëherë ngushëllimet më të sinqerta për familjartë që humbën më të dashurit e tine. Sa i përket shoqatës tonë, ne me të vërtet thuja afro di muaj që kemi përpjeket i kemi bo në vazhdimësi, jo themelum këshillin e kryesis dhe një zërit më zgjodhën dhe ju falimderoj edhe bashkëpunëtor të mi që më dhanë besimin, se me të vërtet është përgjegjësi dhe edhe nuk është e lehtë, por me të vërtet e çmoj këtë shumë dhe besoj që nuk do t'i zhgënjej. Sa i përket shoqatës, ne e kemi pa, se me të vërtet, unë e afro di vite mirëm me këtë lëmi. Dhe në vazhdimësi, e shoh që kemi probleme, hasmi në shumë probleme, e për këtë shkak vendosa ta themeloj vetë shoqatën, sepse si kur që i kuptoj gjendjen e personave nevojat veçanta une që jam këtë gjendje vetë, nuk mund ta kuptojnë ato njerëzit që janë me normal, që janë të shëndosh fizikisht e psikikisht, na falë zotit, na psikikisht jemi në regull, por me të vërtet ne i shumë definitivisht edhe në lëvizje edhe në zhvidimin e jetës përditshme apo jo në çdo aspekt, në çdo lëmi jemi të anashkaluar me të vërtet ndikon ka në institucionet kanë dikun kemi qasje në kanë do institucione nuk kemi qasje e faktikisht e drejta për lëvizje çdo qytetari është e garantuar me ligj e kështu që duhet të mirën parasin që këto kërkesa tona, mos të mesin kërkesa tona vetëm në letër, apo vetëm në intervista, apo të mesin të ndigjojnë ata që duhet
ti ndëgjojnë që mund të na zgjidhin këto probleme, me të vërtetë se problemet janë gjithandej, por me ne do të mundohemi me gjitha forcat që kemi t'ju dalim në ndihmë gjithëve dhe do të besoj në çdo derë do të trokasim, çdo institucion do të kërkojmë ato drejta që na takojnë neve dhe do të çdo njeri që është kompetent për të zgjidhë këto probleme, ne do të kontaktojmë, do të takohemi me të dhe do t'i parashtrojmë këto pyetje dhe do të kërkojmë që të na realizojnë këta kërkesa që me të vërtet do shta dikuj ne nuk po kërkojmë, ne kërkojmë të drejtën tonë elementare, nuk po kërkojmë që të kemi të jemi ku e di se shka, të jemi gjithat, po gjithat nuk mund të arrijin, me të vërtet, por ne nuk mujmë, e di, ne nuk mujmë të bëmi si vendet përëndimore, shemë, po të pak të në gjërat elementare të mundën t'i kemi më të lehta, të na i plotësojnë këto kushte, si kur që të cejka dhe më parë. Javën e kaluar ishte edhe dita ndërkombëtare, apo jo, ku shumë aktivitete u realizuan dhe u zhvilluan për të shënuar këtë ditë, dhe ne çdo herë, do me thënë, na kujtohet kjo ditë për t'ju vizituar, për t'ju kontaktuar, por disi e gjithë kjo po përfundon në mrenda kësaj dite, ose eventualisht edhe një javë pas, si do i kishit komentuar ju këtë? Me të vërtet, unë e kuptoj shumë mirë se atë ditë ishte me të vërtet, po atë ditë ka qenë një ditë shumë e rëndë, shkaku i atyre të që humbën jetën, tragjedisë që ndodhin në Bullgari, e me të vërtetë edhe na e pam që po nuk ish ko për të festuar apo për të gëzuar, se atë ditë ishte një ditë pikëllimi, me të vërtetë e nuk mundëm të shënojmë ku me ditë se shfarë aktiviteti, por adit një farë e pat vetëm simbolike, kemi shënuar me një mënirë simbolike, vetëm që të tja rikujtojmë njerëzëv që ajo ditë është e veçantë me të vërtet për neve, po edhe shkaku edhe asoj ditë na me të vërtet edhe zyrtarisht e kemi hapë shoqatën me 30 vjetor, e ka simbolikën e vetë si që është dita e persona me nevojët veçanta. Zoti Berisha, kur jemi tek shoqata juaj e posa themeluar, nga se thate dhe vetë është themeluar për një muaj, në ndërkohë një muaj ju desh që të apo jo bëni përpjekje për të shpallë më të hapur edhe funksionale këtë shoqatë. Nuk është shoqata e parë, do me thane, kësaj ose këti loj, shoqatë si motër, keni bashkëpunime shoqata tjera jo dhe nga ana tjetër cila do t'jen aktivitetet kyqe të juaja që të ngrini zërin, të kërkoni atë që ju takon, do nëse fatkecisht në kushte normale asë që duhet ju të kërkoni gjërat të këtida, po ja që funksionojmë, jetojmë në një shtetë në tranzicion dhe shumë pak po bëjmë për ju. Po, me gjitha do të bashkëpunojmë dhe kemi kontakte me do shoqata, me do institucione, me gjitha do të kemi dhe shpresoj që do të kemi bashkëpunim me gjitha ta, se kemi bo kërkesa me shumë, do të takojmi, do të diskutojmë dhe shpresoj që do të kemi bashkëpunim dhe do të ndihmoj njëra tjetrës, me të vërtet se vetë nuk mundemi asë gjë të bëjmë. Në shoqërinë ku jetojmë duhet gjithë të bëjnë për neve, jo se ne vetëm me forcat tona nuk mund asgjë të bëjmë. Edhe me të vërtet shpresoj dhe besojmë që do të hasim në mirëkuptim të njerëzit dhe ne me të vërtet kemi nevojë edhe për donator, ndihma, në gjitha aspektet kemi nevoj, por shpresoj që do të bashkëpunoj me të gjithë. Nuk jemi refuzues, as kanë se refuzojmë ne,
ne do të punojmë, do të mundohemi me mishë, me shpirt, me gjithë të bashkë punojmë. Pa më parasysh se kush dhe nga vjen. Sa antar patët mundësi ti bëni deri në këtë kohë, dhe me thënë duke marë parasysh faktin se nuk jeni, dhe me thënë, një shoqatë që funksionon në moti, për thjeshtë një muaj, ka interes apo jo për të antarësuar, kush krejt mund të antarësohet në këtë shoqatë? Kush, çdo kush ka mundësi mu antarësu në shoqatën tonë, dhe deri tash afër 20 antarë i kina antarësu për momentin se na antarësimin kemi filluar para javën, këtë javë kemi fillu mi antarësu njerëzit kështu zyrtarisht, po afër 20 i kemi antarë dhe çdo kush që ka nevoj është person me nevojat veçanta apo çfarë do aspekti, ne këtu jemi për t'ju ndihmuar gjithve. Jemi në këtë zyre, për shifet që është një zyre ende ndoshta e pa kompletuar, por si a dollet të asiguroni këtë zyre, ju ndihmon kush apo jo, duhet ju ndihmon dikush, keni ndo një nevoj tjetër apo jo, se me gjithat, dhe me thanë, me të vërtet për të funksionuar një shoqat, duhen edhe kushte, jo vetëm të keni zyre dhe kushte adekuate në këtë zyre, por ju duhen edhe ndoshta mjetë e materiale, donacionet të ndryshme, dhe si pasta ju do ndihmoni nëse eventualisht gjeni gjitha këto që po i përmendni, si do i realizoni këto programe dhe qëllimet e juaja? Po, shpresojmë se me të vërtet i kemi që të gjërat simbolike kemi siguruar mendimin e shokve, dashamirve dhe vetë shka kemi pas mundësi, jo këtë, jo atë, jemi munduar me forca tona, do kemi pas donator, jo kanë dhuruar një sen tjetëri, këta tjetëri atë, dhe gjitha këto i kemi bërë me munde, me shok e dashamir, ata që dojnë në ndimojnë. Keni apo jo një farloj statistike spaku në komunën tonë, ose thënë më sak në këtë pjesë të qytetit ku përfshihet komuna e Qajirit, komuna, pse jo një pjesë edhe qendrës apo jo, se jemi këtu në qendrën Mavrovase apo jo, që do të thotë në zemër të qytetit të Shkupit, sa persona për rreth janë me nevojat veçanta ose me aftësi të kufizuara në lëvizje, sidomos i kanë krejt kushtet, si që keni ju, për shembull, keni karrocë, sa do kudo, pakës më me elektronik, pak më moderne, kështu me radhë, a do punoni edhe në këtë drejtim dhe a i dini apo jo të lashet e tyre, qëfar krejt dhe si do të munden që ndihmojnë ata që ndoshta do të shprehin vullnet? Por ne, me të vërtet, kemi shumë të interesuar. Për çdo ditë kemi njerëz kërkojnë ndihmë, kontaktojnë me neve, vinë te zyrën tonë dhe me të vërtetë kanë nevojë njerëzit. Po shpresojmë që do t'i arrijmë se unë edhe atinë njerëz që vinë këtu edhe kërkojnë ndihmën, ju them që nuk ju premtoj 100% që do të bëhet. Kjo mvaret gjithçka mvaret prej donatorve, për njerëzve të lunetit mirë, që do të në ndimojnë, e me të vërtet atër në qofë se do të kemi financat edhe i kemi mjetet, shpresoj dhe jemi i bindur si do t'i realizojmë gjitha ato. Eventualisht, ka gjasa apo jo t'ju angazhojnë edhe në ndonjë punë, në ndonjë institucion, nga se në vendet e zhvilluara kemi mjaftë personat me lëvizje të kufizuar ose aftësi të kufizuara fizike, të cilët janë të gjithë që munden të punojnë krejt, por vetëm duhet thjesht i gjindet një vend pune dhe kushte për punë. Si e kishit komentuar ju këtë? Po ne tash për momentin... Apo ndoshta mos i doli që ide jo tash. Ja, mirë ishte dhe ajo, po me të vërtet tash ta quajmë këtë mision që e kemi vazhdu, besoj që atër nuk do të kemi kohë për punuar për vete, po do të mundomi na për tjertë me punu. Me të vërtet, është edhe ide e mirë, por tash këtë misionin që e kemi fillu, besoj që nuk na premton koha për të angazhu, për me punu për vetin.
Nëse kemi edhe persona tjerë të cilët ndoshta nuk do të jenë kaq të angazhuar sa ju, por ka nevojë për punë. E ata tjerët me siguri që e meritojnë. A keni kërkesat të tila, ose cilat janë konkretisht kërkesat e kolegve të juaj, miqve të juaj, që janë në gjendje të njëjtë? Po ka dikush, ka edhe aftësi edhe asi, se ne nuk mund shemëll njerës të marrim pa shkollë, të vendosim ati, po ai që ka shkollë edhe meriton, duhet t'jo gjindët një vend pune. Pa mërë parasysh, ndoshta ne këtë shtetin ton ku jetojmë, thomë majtë se mendima sociale do të rënon, do të jetë, do të kalon njeriu, por nuk është ashtu ne, për menimin tem është më mirë, ai që ka aftësi, duhet t'ja gjejmë vendin e punës. Edhe meriton, mos diskriminohen njerëzit pse janë këtë gjendje si që jam unë, dhe të mos e punësojnë njeriu. Njeriu nuk është pa tjetër tjeti shkolluar, nuk është aftësia e kufizume, nuk duhet jetë penges për asë një institucion edhe për asë kënd, se ne normal jemi si njerëzit tjerë, vetëm se i kemi do aftësi matë kufizuar se tjerë, se ne gjithë jemi një loj, dhe me ligjë dhe me kushtetut është e garantuar që çdo njeri ka të drejtë për punë, për jetë, për qasje, gjitha aspektet. Jeni persona që ndoshta më tepër do të keni nevoj për ca kontrolime të rregullta specialistike, po tani jemi në kone pandemis. A e patët edhe ju vështirë, si që kishin edhe persona tjerë për të arritur deri tek trajtimi nga një specialist, nga se dini se edhe klinika terciale zakonisht kanë qenë COVID-qendra. Si personat me aftësi të kufizuara u gjindën gjatë kësaj pandemia? Keni kërkesa në këtë drejtim, vërejtje? Me të vërtet, ka qenë për, si që është për të gjithë, ka qenë kohë e vështirë dhe kjo pandemi, po falë Zotit, ne nuk kemi pas asnjë problem me këtë aspekt dhe e rëndë ka qenë për çdo njeri. Me të vërtet, kur e kishmi lëvizjen shumë më të kufizuar, ne nuk kishmi kufizime, mund dëshim dalim dhe mund shim të marrim edhe një shok me vete apo ndimë si tonë për cjellës, por me të vërtet nuk ishte ashtu si që është sikur që jemi ditët e lira normal, kur është gjendja normale. Dal nga dal me ju intervistën për rëmbullaksojmë, qoftë me një mendim të juajin që doni të ashpreni me shikuesit emisionit Provita, me opinionin e gjërë, me përfaqësuesit institucioneve relevante, qoftë që ata nga Ministria e Punës dhe Politikës Sociale, nga Ministria e Shëndetësisë, nga vetë qeveria, po edhe deri tek personi më i rëndomt. Po, me të vërtet, jo, une doja baj një apel që me të vërtet duhet të kujdesen pak më një mënyrë pak më të veçantë për personat me nevoja të veçanta, sepse me të vërtet shumë pengesa kemi në çdo aspekt. Po shpresojmë që do t'i dëgjojnë ato këto fjalë që i thash deri tash. Ndoshta s'kemi mund gjitha t'i themi, por shpresoj që edhe tjerave here do t'i themi gjitha ato shka kemi për t'i thonë. Se kemi... Ju vetëm punoni, arrije një qëllimin, ne jemi këtu. Besoj që edhe çdo medium tjetër do jetë... Besoj dhe i thras të gjitha ata mediume pa marë parasish që letë vinë, letë urnojnë zira tona, ne jemi të gatshëm për çdo medium, jemi faleminderues pikës pari edhe juve dhe gjithë tjerëve që do të vinë dhe ju faleminderit shumë. Me juve kaq për sot, shpresoj se sërish do ju takojmë dhe eventualisht ndoshta do ju kemi në studio, po për këtë do me thënë duhet edhe ne të plotësojmë kushtet gjithë personave me aftësi të kufizuara që të mbrinë deri në studiot tona, ndonë se deri diku jemi, por nuk e mora guximin që t'ju garantoj se do mundemi të ulemi shumë lehtë në studion e Provitës, për shpresoj se ndonjëherë do ju kemi dhe do i plotësojmë gjitha kushtet.
qytet. Unë me juve kaq kësaj radhe, pastaj besoj se ndoshta edhe kur do dalim nga zyra juaj, do na përcjellni dhe do e shohim se si është që të ecim krahas juve edhe ne. Në ndërkohë shikues të nderuar, unë juftoj që të ndiqni edhe intervistën e radhës. Këtu pranë me e kam edhe Eliesën, por ajo kësaj radhe më luti që ta kursej dhe se në emisionin e arshëm do jep edhe ajo mendimin e asaj, për ndryshe është sociologe. E ne, si që thash, vazhdojmë me intervistën e radhës e ju qëndroni me emisionin tonë. Ndo që të intervistën me kryetarin e shoqatës Zotin Berisha dhe tani juftoj që të ndiqni edhe intervistën e shkurtër me një nga themeluesit e shoqatës Zotin Enver Limani, i cili shkurtimisht do na informoj se si lindi ideja për këtë shoqatë, cili ishte qëllimi i themelimit të kësaj shoqate, apo thjesht e keni parë të nevojshme që duhet kemi edhe një shoqatë si që është shoqata Mirësia. Bilion kjo shoqat pak është, se kur i kum po në dita një fëmi, e ngreshin zhak, e ngreshin, thash pëse nuk i karoce invalidore, thas dim ku me lypë, edhe janë një sa me kajtë. Atë që ma të janë ato më hëpën që edhe ta bazë dhe thash ta formoj një shoqat. Edhe kjo shoqat në këqyrmi me rritë sa ma shumë. Mas shumë të që ka pri kritëve shteteve Balkanit, Shkupi është me invalida mas shumë të. Me njerëzi me nevoja të pasaqme. Këjtë botën janë 1 miliard e gjysë së mujës tonë. Jo me deska paralizia, kopuntacija që kanë konve, durve. Edhe që aty umë lindi ideja edhe fasha bas kina me bonja. Edhe kjo fa unë fa e kom idej që një vjetë fa edhe e formun ke qëqatë. E ishalla kem sukses. Qire do janë hapat e juaj e të para? Qfar krejt me ndoni të bëni për t'ju alehcuar sa do pak jetën gjithë këtyre personave që kanë aftësit të kufizuar? Të na shtetë nuk funksionon. Sociala nuk funksionon. Funksionon me njerëzi t'ju, ki aty njerëzi, jetë pare kryet puna. Mirë po, kjo është realiteti. Mirë po, për më uvnimu njerëzi, që nuk kanë as social, as kur gjo, të na vinë paketa me morë. Edhe na dhe të mësojmë këta me morë paketa që cili, bilëm dy javë njerë, edhe karoca invalidore. Së vëne ma shumë të shka kam përjetimet këqia për invalidat me nevojat e pasatëshme. Se ata në burgosën e shpi edhe së ndalë njështë. A une për shemë edhe kam karoca invalidore, shkoj në vodë në shkoj. Ama ma ka mësu kush, Evropa ma ka mësu. Unë e shkej zyren evropiane, edhe 4 vjetëm japin karocin validore. A këtu shtetë jo nuk na jep. A unë kuptut? Jo kuptuva, po jo le që të flisni, të ndani me ne krejt ato probleme, ose këshida kërkesa që i keni, se me gjithatë, si që tha edhe kryetari shoqatës, ndryshe ne ju shofim, ndryshe është për ju krejt se ju e përjetoni një gjithë të këti dhe ne në shtave të mund të paramendojmë. Unë e muj me shkru roman që ato që e kumë përjetu. Thune që 13 vjetë komën më kanë përri për i gangrenës. Edhe që ta shtë jabë di invalida, se vetë jam invalid. Mirë po, na mas pori nuk kemë rrugë për invalidat, për që tu ka rruca invalidore. Rëdzo njerëzë si kompira. Tretoane su në këse. Këmë folen me kryetarin e komunës, i këmë thonë, o njeri, na të kina zgjidhë në reqit tretoaret. Na duhet me shkuen anën e shmajt, që për ata vinë anën e djathna, anën e shmajt, që mund më na pëshi kjerot. Më na lëndua, më na shkela, më na... Se na kem vlerë sa një letër. Na vlerë ajo në është e vogël, a njerëzit nuk morën kush për obligacione. Masë pari shteti nuk merë. Obligatim për më na këqyrë. Shtetin nuk merë për më na i regullu gjendjen ekonomike. Ju ndajnë mjete sociale edhe nëse po janë të bakta apo jo? Paguhet personit tretë për që ndikmuar apo jo? Se këto më duke të janë me liqë të regulluara. Unë janë kom penzion, nuk jam social. Mira më ishë shukë temi që kanë social. Së unë hinë mëranë aty me pytë pëse që dy mujë nuk ka social. Se qështë dhe me thonaj birokratia ka hinjen edhe social. Autobusat asë një nuk i pëndan dera për me hinjë.
që qykija që ta shjerë, e bin kolicën e mshelin, ato e kapin kra edhe hypin në autobus. Autobusat as një dera për, që është për njerëzit me nevojat e pasachme, nuk punon. Dhe me thonon, unë e me desh me shku këtu e, në Magjari, s'muj me heqë. Asë motore s'muj mu ma hypë, edhe nuk shko heqë. Dhe me thonon, shtetit nuk kujdeset për nevojat e, me njerëzit nevojat e pasachme. Besoj se tani do keni takime, do ngreni zarin, do kërkoni ndihmë edhe nga qeveria, po pse jo edhe kush krejt si do mundet ju ndihmon? Kur i bana 18 vjet, fash, më ju vlidh politikës, i ri jam, po më ju vlidh Allahit. Unë nuk ju za besë këty në as pak. A ke shqiptar, a ke maqedon, a ke se di shka tjetër nacionalitet, kur gjo nuk za besë këtë qytetë. Sistemi informatik, politik, është minus zero. Ashtu që Allah e tja kina dauna, na ishë Allah në drejten. Unë juroj për këtë iniciativë, shpresoj se do arini qëllimin e juaj, do mund të soni që atë që e thatë dhe me atë që e filluat bisedën, do me thënë çdo person që ka nevoj spaku, fillimisht për karocët, ja mund të soni jo vetëm ju, po ndoshta edhe institucionet kompetente, dhe sincerisht ne do jemi këtu çdo herë kur keni nevoj qoftë për ndonjë aktivitet të juajin, qoftë për ndonjë problem, hall, apo porosi. Faleminere që na ki vizitu, edhe do t'jopë me zërë me mishë me shpyrë të karuca invalidore me po. Asa për institucionat, pëshi dukët. Aty në si u za besa s'pak. Zotit të një mopët, ty edhe njerëzit me nevojët e pasachim. Ska përse. E ne shikues të nderuar, do të shofim ndoshta edhe jashtë zyrës, eventualisht takojmë edhe bashkëqytetar tanë tjerë, të cilët pak më ndryshe se ne edhe më të vështire kanë jetën, të shofim se eventualisht ata do të duan, apo jo të ndajnë mendimin e tyre për jetën e tyre në fakt, për përditshmërinë e tyre me shikuesit e emisionit tonë, Provita. Si po ndihesh sot? Mirë. Ke dalë pak, apo në shoqatë? Për të shoqatë. Qka me ndonë për shoqatën, si e kishe komentuar? Si... me ponu, me ndimu njerëzve, me... A me ndoni si do ju ndihman shoqata? Po, me ndojnë atë që dhe bëhat mirë. E si e patë sot ditën, prej mëngjes, si është një ditë e jute? Ashtë të artë ma mirë, ala, po, besoj që dhe bëhat ala ma mirë. Do një mesaj në adresë të gjithë neve. Kisha pat mesaj, me na dash njerës, me na nimu njerës, që ajo shkon ma mirë. Mësë me na lan, me na nimu, për që ta. Unë ju rëj një ditë mira. Faleminderit shumë. Zotje Jup Berisha, gjithashtu jeni një nga themeluesit e kësaj shoqate, fillimisht komenti juaj për këtë shoqatë, synimet, qëllimet, sa do pak na i kumtuan, dhe më thënë, kryetari dhe themeluesit qëtëri shoqatës. Shofim edhe komentin e juaj. Po mirë shqipë, jeta e përdishme ka kërkesat shumë të, dhe personat me nevojat veçanta kërkojnë trajtim pak ma të veçantë në shoqëri, nëse ne si njerës normal i kemi të pak të 2-3 probleme në ditë, këta i kanë edhe 7 tjera, dhe më thonë. Shoqatat janë, dhe më thonë, asociacionet lira, cilat formohen nga njerës me qëllim që të ndimohen njerës me nevojat veçanta, dhe ne kemi pa të rrugës që të formohem një shoqat tjilë, ja kemi lanë bilet pak të nëjmë një mirësia, sepse këta kanë nevoj për mirësi, për kujdesje, për ndihmë, për trajtim më të veçantë, dhe ne do të mundohemi ta ti realizojmë këtë qëllime që kemi në para vetës. Është vështirë, fillimet janë gjithmonë të vështira, ne do të mundohemi që përmes shoqatës të bëjmë aktivitet. Se çdo gjë që lëviz, edhe uji që lëviz, domethënë është i pishëm, është i përdorshëm. Edhe lëvizja që bën drejtim, t'ju ndihmohet personave me nevojat veçanta, do të realizohen, besoj, me sukses. Nuk do të mungoj aktiviteti, kërkojmë edhe mbështetje nga strukturat më të gjata shoqërisë, të cilët kanë mundësi materiale, morale,
që të nëndimojnë. Shoqata është me lu, me qëllim që t'ju, jo vetëm t'ju ofrojë ndihmë, por ne kemi para pasi është problem, këta kanë probleme të shumë ta. Po ç'është, ç'është. Këto janë pas sistemum, me që realisht shoqëria nuk funksionon si duhet dhe shoqëria duhet të merr përsipër që ti sistemon këta. Me atë qëllim që këta, domethënë, të socializohen shoqëri dhe ta ndjejnë veten në barabartë. Siç tha kolegu Enver, ai tha se është i diskriminuar dhe nuk ndjehet si antar i barabartë i shoqërisë. E kjo ju ndihmon këtyre që realisht të jenë të ndjehen më të qetë, më se kanë nevojë për. Ka këndvështrimi juaj, cilat janë problemet më të shpeshta me cilat përballen? Ta ju thatë se nëse ne kemi 2-3 probleme brenda ditës, këta kanë 7, ndoshta edhe më tepër. Cilat probleme më të theksuara do i kishit veçuara dhe më problematike? Po shif, një njëri që nuk mund të lëvizë lirshëm, ka probleme, dhe më thëna është i kufizuar, dhe lëvizja është shumë problematike për këta persona. Tash, kohënat moderne me përparimin e teknikës e teknologjisë, ka ardhë, për shumë, karroca elektrike, dhe kjo ju mundëson pak a shumë që këta tesin, ta shojnë botën, për para kanë qenë të kufizuar, kemi pasë nështë anë dhe familjarë, cilë, për shkak se kanë qenë të kufizuar, s'kanë mund me lëviz, për shembull, në aspekt sezonal kanë lëviz, vetëm sezonën e pranverës dhe verës, sezonën e vjeshtës dhe dimit kanë qenë detyruar të rinë mbrenda. Tash me mundësis që janë ofru me karrocat për lëvizje, është bërë më mirë, mirë po mungojnë rrugë adekuate për lëvizje. Duhet që shoqëria të mendoj që t'ju mundësoj, dhe më thonë shtigje për lëvizje ma shumë, persona me aftësi të kufizuara, sepse... Edhe qasjen e për shumë gjyrat institucioneve të ndryshme, edhe aty jo gjitha institucionet... Jo, ne kemi vërejtë se jo gjitha institucionet kanë, do më thënë, shtigje për lëvizje, për qasje dhe re atje, ajo do t'ju mundëson të këtyre, jo vetëm që të shkojnë atje t'i paraqesin problemet e tyre, por edhe t'jenë pjesë e zgjidhjes problemet e tyre, se me qenë pjesë e një institucioni është më ndryshe, në më thonë, se ato i kuptojnë moralisht problemet e tyre, nevojat e tyre, edhe këta, në më thonë, janë gjendje me luftu për drejtet e tyre. Nga se mund të punojnë, mund të veprojnë, por ja që janë të kufizuar me lëvizje, duhet personi tretë çdo herë, ose i dytit tjetë nga ta atyre, afer tyre, apo jo? Shif, ka shumë personalitete edhe botërore, për shumë që janë genial, që kanë ide, që janë taftë në aspekt intelektual, mi po në aspekt fizik kanë probleme. Dhe ato kanë kalon gjurmë një historinë botërore, për shumë, i dim në ata cilët janë, për shumë. Edhe këta, edhe për këtyre ka njërës genial, mirë po me që shëshria është e atil, dhe më thonë i anatemon personat me nevojët veçanta, duhet që ju jepe gjasa, me që kushtetuta dhe që njërët duhet jepe mundësi që të tregohet. Nësi jepe mundësi që të tregohet, a do të banat atë vetën, dhe më thonë duhet i realizohen projekte cilët i ka në kokë. Pra ndaj, duhet mi udhën shansë. Ju patët mbrenda këti muaj ca takime, ca aktivitete, por qëfar krej do bëni? Base, si që tham edhe më herët, po sa e keni themeluar këtë shoqatë? Dhe ju duhet kohë, apo ju që ti mbrini gjitha të synimet e juaja? Shqipëse, dhe, është problem se ne kemi, përshemë, penges kryesore pandemin. Pandemia ka shkaktu kaos global, jo vetëm në mashtëni, por edhe në përbotë. Mi por, ne duhet me vazhdu jetën, duhet me dhëmë kontribut që t'ju mnimojmë njerëzve. Me që realisht, nëse e analizojmë, situatë me pandemi, në gjithë jemi bo persona me nevojat veçanta. Se pandemia nga ka kufizur në gjithë aspekt jetës. Mi por, ne do të bëjmë aktivitet. Ne synim nuk i kemi vetëm t'ju sigurojmë mjete për ndihmë personave me nevojat veçanta. Ne dojmë që këta t'i trajtojmë në aspekt moral, se këta ka nevojë t'i trajtojsh në aspekt moral. T'u angritish moralin, t'u angritish vullnetin për jetë. Edhe një aspekt tjetër i aktivitetit tonë dhe tjetë që ti përkrajmë në aspekt psichik personat me nevojët veçanta, sepse këto ka nevojë. Me që gjdo dëshprim, do më thamë, kryon probleme edhe në aspekt psichik. Dhe ne kemi para pa që të organizojmë shumë tryeza
trumbullakta me persona kompetent që janë sferës së personave me nevojat veçanta, të cilët do t'japin kohje se si këta ta gjenë veten këtë bot tash me problem shtes me pandemin, për shembull. Ne kemi edhe fëmijë apo jo me nevoja të tilla. Po, ka edhe fëmijë, fëmijët meritojnë trajtim edhe më të veçantë, domethënë plus kemi për shembull raste matrona ato me paralizë cerebrale, ato janë rrezik edhe për jetë. Prandaj këtu duhet një angazhim pak më i madh i shoqërisë, institucioneve kompetente që edhe atyre t'ju jepet se ata e kanë jetën përpara, domethënë ata kanë nevojë që të rriten, që të zhvillohen, që një ditë të jenë pjesë e barabartë kësaj shoqërisë. Prandaj duhet angazhim maksimal që personat me nevoja të veçanta të përkrahen dhe të ndihmojnë, të inkuadrohen në jetën shoqërore. Se jeta shoqërore këta i bën barabart. Fund fundit mund ta lësh dikën rrugës, mirë po ai shka problem prej tij. Prodhon rast edhe më sociale dhe rast më pengushëm për shoqërinë. Brisha, faleminderit që ndatë kohë na pranuat këtu në zyrën e juajt posa hapur dhe unë sinqerisht ju uroj që të keni suksese gjatë realizimit të synimeve të juaja, të cilat vetëm qëllim e kanë që ti përkrahim nëse jo ndryshe s'paku moralisht gjithë këta persona që kanë nevoja të veçanta e të cilat nevoja duhet t'i sugërojnë fillimisht nga vetë qeveria në cilën do me thonë edhe ose shteti ku jetojnë e më pas gjithsesi çdo ndihmë tjetër është e mirë se ardhur. Sevdia, faleminderit për angazhimin, faleminderit për vizitën. Unë i përshëndes edhe ish kolegët e mi në Radio Televizionin e Mashtonisë. Ju dëshiroj sukses dhe të keni punë të mbarë gjithmonë. Faleminderit. Ja, pra, shikues të nderuar, ne u munduam sa do pak që më përsa afërmi t'ju njoftojmë me synimet dhe qëllimet e shoqatës jo qeveritare të posa hapur mirësia me shpresë se pasi që ta dëgjoni këtë emision, ndoshta do të filloni pak së më shumë të kujtoni edhe për këta bashkë qytetar tanë dhe kush si do ketë mundësi ashtu të ndihmoj këtë shoqatë në realizimin e qëllimeve dhe synimeve të tyre, të cilat thash spaku nëse jo të zgjidhim problemin, spaku të alecojmë. Pra unë nga Shoqata Mirësia ju përshëndes dhe shifemi të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbrëmje.